Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Ndarja e këngëtarit Xhensila Myrtezaj dhe aktorit të humorit Bes Kallaku ka sjellë një zhurmë të madhe kudo në Parijet. Rikujtojmë që ata janë prindër të dy fëmijëve, Aigës dhe Amenit, ku ky i fundit ditën e sotme feston 7 mujorin e lindjes së tij. Dhe pse një urim nuk ka ardhur prej Besit, s'kishte se të mungonte prej Xhensilës, e cila nëpërmjet një postimi në llogarinë personale të Instagramit ka ndarë një fotografi me Amen dhe Aigën teksa përbrish shkruan: "Gëzuar 7 mujorin drita jetës ime." Mirë po, ajo që ra më shumë në sy, ishte mënyra se si Xhensila ka zgjedhur ta therrasë të birin. Amen Kallaku, shkruan gjithashtu ajo, duke zgjedhur kështu që të mos e fshehet në asnjë moment emrin e të birit të trashëguar për babait të tij, pra Bes Kallakut.